Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni këtu me valet e Radio Sharrit në 96.4 MHz FM. Sonte do të flasim me një këngëtare e cila ka bërë emër dhe shumë kush ka filluar ta quaj si këngëtare kontroverse, sepse jo çdo media po i jep hapësirë për të treguar se kush është ajo dhe cili është vizioni i saj. Bëhet fjalë për këngëtaren që u këndon politikanëve, Linda Morina. Nga ju erdhi kjo ide që t'ju këndosh politikanëve? Po, une kom fillu që 2 vite që mirëna me kongën edhe mas por jëm krenore që kom posë kënë një knu. Kom knu krejtë shqiptartë, dhe të din Serbia mas por edhe krejtë burta që kemi njërës naftë. Dhe të meqëm, ton i du barabartë, ton i respektoj, dishka përfitim për i tyne nuk kom posë asë gjo, asë nuk kom, shto që për menim temin nuk kom bo dishka të keqë. Kur e përmende që nuk ke përfitim, shumë kush mendon se mos politikani po ju paguan që t'ja thurni një këngë aty dhe që t'ja këndoni. Ka ndodhur që ndonjë politikan ka thënë, Linda, do ma këndosh mua një këngë? Jo, ashtu asnjë. Po si t'vjen ideja që ta thurish një këngë për ndonjërin nga politikanët? Po ne këndosht me në ru gjithë, edhe vete kom bo kërkush, nuk ka thonë këna ma një këngë, por e kom bo pej dëshirës ten. E marrim si shembull Edi Ramën. Disa këngë janë që ja ke kushtuar Edi Ramës për para sa i të vizitonte Beogradin dhe një këngë i ja kushtove pasi e vizitoi Beogradin. Çfarë ju shtyri që ti këndonit për para se të shkonte në Beograd dhe çka ju shtyri ti këndoni pasi e vizitoi Beogradin? Mas pori këm posë respekt që ju konë kryeministër i Shqipërisë edhe do në krejtë Shqipëria, do i me dhe në Kosovë dhe krejtë Shqiptartë. Kështu që kom derin që kom posë kënë miknu, është njëri shumë e real, Edi Roma është njëri shumë real, shtu që une kom vendus për qefte me një akum kënu ato kongë dhe kom do është minderu, edhe kongën që ju shku në Beograd, pasi që ju shku në Beograd, unë si pas vepre se këndoj edhe kongën, pasi që ju shku në Beograd, atëhere ja kum kënu. Kur thoni si pas veprës ja këndoj këngën. Kjo në le të kuptojmë se ti nuk i përkasish në ndonje subjekti politik dhe ti thurish lavde një subjekti politik, ndërsa subjektin tjetër të lëshanash. Do më thonë, i pret momentet kura ta veprojnë diçka në aspektin patriotik dhe mua ty lind ideja që ti këndosh. Qfar ju shtyri që ti këndoni Isa Mustafës? Po edhe Isa Mustafa në të veprat e veta më në shumë për Kosovë, edhe aj nuk është njëri që s'ka bo për Kosovë, në momentin që aj e drejton një partit modhe, i kam kënduar. Edhe ka vlera shumë të mdoja, edhe është nderi kombitun. Si dhe mës tani që është bë kryeminister, ja kam kushtuar një këngë ekstra. Mbaruam me Isa Mustafën. Kemi dhe Hashim Thaçin. Për Hashim Thaçin, jo se s'kan kënduar, kan kënduar edhe tjerë. Cili është motivi që ju shtyn t'i këndoni Hashim Thaçit? Për Hashim Thaçin është në pyetje që ai ka sakrifikuar shumë për luft, ka bo shumë për Kosovë, për pavarësit Kosovës, edhe ai meriton këngë shumë, se jo një këngë atë dy apo tri. Kotra ja kam këndu, për Për to zdi a munet konga me pru punën në vend qatë që ka buaj për Kosovë, s'kom hiq komente për to. Kemi dhe Atifete Jahjale.
çka ju motivoi ti këndonit apo vetëm se është presidente e vendit? Dëgjoj, një motiv duhet ta ketë një këngëtar kur i këndon. Është një motiv kur shkrepen aty për aty e bën një veprim të mirë edhe emocionohesh jashtëzakonisht për t'ia thurur një këngë. Tek Ati Fetja, çfarë ju shtyri ti këndonit? Për Ati Fete, Jahjogën i kom këndu sepse është shumë ideole, e aftë, edhe kom derin që i kom këndu kësojna. E juve që në Kosovë nuk e di se so qyshe morë njerëzit, por edhe jashtë Kosovë kjo kom derim shumë të madhë, ne ka zborë ftyrin gjithkon. Kemi edhe një pyetje sa i përket personaliteteve, kemi dëgjuar edhe një këngë për Bajram Ramën, dhe jo shumë njerëz e njohin Bajram Ramën. A do të na shpalosësh pak veprimtarinë e tij, sepse jo rastisht i keni kënduar edhe atij? Bajram Rama është një veprimtar i OÇK-s, i demokracisë, ka punu edhe ai shumë për Kosovë, me emigrimet, me Gjoserdi e Gordin, shumë ka bo për Kosovë, shtë që gjithë shqiptaria një për njëri të mborë. Po tjetër kujt i keni kënduar këngë që ne nuk e përmendëm këtu, por e dim se ka shumë personalitete që ju keni kënduar? Nuk janë veç politikanë, i kom kënduar Dëshmurt, Zahir Pajazitin, Adem Jashorin, Fehmi Ladrusin, Gjev Ladrusin, Hysni Romaj, këmknu dhe komandantat e luftes, gjithë i këmknu Fatmir Limaj, Ramush Haradini, i kam kënduar edhe Zek Krasniqit, i kam kënduar edhe Imer Smokaj, Afrim Mustofes, autori Libres, Hasan Fejzës, Enver Avdylit, komandant Hoxha, i cili ka marrë pjesë në tri luftat, gjithë ta janë që ka marrë kontribut për Kosovën. Kush ja u bën tekstin, apo vet i bën? Tekstet e këngëve i bëj vet. Vet i bëj melodit. A konsultohesh me dikë për të parë se çfarë biografie ka dikush, çfarë historie ka dikush, apo ju e bëni tekstin ashtu siç e konceptoni? E shiqoj biografinë e secilit, edhe sipas biografisë tyre e bëj edhe tekstin, edhe nuk kom pos dështimi kërkun. Në bos biografisë gjithmonë e kom bëj tekstin, e kom thur vet edhe këngën. Diku kemi lexuar se Linda këto këngë i bën vetëm për të përfituar mjete materiale. Gjatë bisedës që e patëm jashtë studios, ne kuptuam se ju madje edhe kanalin që e keni në YouTube nuk e keni të regjistruar, ku edhe ju sjell përfitime nga klikimet që i bëjnë njerëzit. Domethënë, nga YouTube nuk përfitoni, nuk ju japin para se për ju thurni këngë lavdije. Atëherë, ku është përfitimi juaj? E bëni këtë për ndonjë përfitim të caktuar si që transmetojnë disa media, apo për çfarë arsye e bëni? Krejt shqiptar t'i kom gënua, këto kom thonë edhe në Klan Kosovë, vetëm me nderu e shqiptarin mi u kalzu botës që kena njerës taftë, edhe jam krenore që kom posë kënë mi kënu. S'kom përfitu e halo asë gjo pej tyne, pej asë njonit, po qëto sen që i kom bu me vëllnet, edhe mas shumë t'i kom dosh me nderu e, u që kënë me nderu e, mas shumë t'i Dëshmurt, mas ande edhe politikant, që t'i kom nderu e, me poret mijat, prej shpenzimet e mija, testet vetë, qefa vetë, kështu që nuk kom posë kur për me më thonë dikush këna, ma i kom kush nuk më ka thonë vetë, ja kom nuk krejtve. Sigurisht që edhe i keni befasuar kur ata e kanë parë këngën që ka dalë për ata dhe që nuk e kanë ditur se një këngë do të dali për ta. Të paktën tek ne shqiptarët dihet se ju thonë mos ju këndo të gjallëve, sepse të gjallët mund edhe të bëjnë veprime për cilat mund edhe të turprohemi. Por këndoju vetëm atyre që kanë vdekur. Ibrahim Rugovës i keni kënduar? Sigurisht që i kam kënduar edhe Ibrahim Rugovës, sepse i ka pri këmbit shqiptar o kon njeri i madhë. Është një simbol i shqiptarisë
e ka njoft bota, e ka njoft Shqiptaria dhe sot njina mungesen e tina. Shtu që edhe pse s'ka pos rast, me ndëgju kongën të emson, vese që 2 vite kom fillu me këndu, jem krenore që ja kom këndu një kongë se meritan. Linda, kjo që ju keni kënduar të gjithve politikanëve, do të thotë pa ngjyrime partijake, pa ngjyrime fetare, ju keni kënduar pa dallim, kjo na jep të kuptojmë se ju nuk jeni një njëftare e një subjekti partijak, nga ana tjetër nuk përfitoni asnjë cent nga këngët që i bëni, përkundrazi shpenzoni. Si përfundim për këtë bisedë, a mund ta marrim sikur kjo është ajo që mund ju të bëni për njerëzit që po e drejtojnë kombin shqiptar? Dikush ka derë gjak në luft, dikush ka bërë veprime diplomatike, dikush ka shkruar romane për Kosovën, ndërsa Linda Morina del se ju ka thurur këngë të gjithë protagonistëve të jetës politike, shoqërore që e kanë quë Kosovën deri këtu ku është, do të thotë nga një krahin që ishte në ish Jugoslavi, sot jemi Republik Shtet i Pavarur. Fal gjokut dëshmorëve, fal OÇK-s, pra i falenderojmë edhe NATO-n që ka bo bashkëpunim me Kosovën, ne sot pekëzojmë dirin edhe këta politikanë tonë meritojnë se krejt kanë qenë luftë edhe këta. Të nderuar dëgjues, po e përmbyllim bisedën. E kuptuam se këngët që ju thur Linda Morina, si dëshmorëve, ashtu edhe politikanëve që aktualisht janë në skenën politike, e bën vetëm për t'i nderuar ata nga këndvështrimi që vetë Linda i shikon. Për dëgjuesit e Radio Sharrit, Linda thot se e pëlqen këtë trev, kur nuk ka qenë dhe ka dëshirë ta vizitoj këtë trev. Ne sigurisht se ja kemi plotësuar dëshiren që ta vizitoj edhe Dragashin, edhe gjithë treven ton. Atëherë, për shtypjet tuaja Linda për Radio Sharrin dhe për Dragashin, edhe si komun, edhe si qytet. Për Radio Sharrin them se më ka befasuar se qenë ka një radio shumë e kompletuar teknikisht edhe me staf. Dërsa për Dragashin kam menduar që është një fshat shumë i vogël, por qenë ka një qytet shumë e lezetshme. Dhe komuna juaj nëse nuk ka asgjë tjetër, për t'ja pasur lakmi e paska ajrin, natyren, ujin e bukur dhe njerëzit kompilqin shumë.